Me 25 qershor shqiptare duhet të ecin përpara duke votuar Partinë Socialiste dhe të mos kthehen pas duke mbështetur një parti që ka interes vetëm aferat. Deklarata ka ardhur nga kandidatja për deputete e Partisë Socialiste në qarkun e Shkodrës, Senida Mesi, gjatë një prezantimi të kandidatëve të Partisë Socialiste me strukturat dhe mbështetësit në lagjën Parrucë. Shqipëria që ne duam, Shqipëria së ardhmes, është plot shpresë, plot mundësi dhe plot punësim. Zgjedhja me të cilët shqiptarët do përballohen me 25 qershor është pikërisht kjo. A jemi të mjaftueshëm të vendosur për të ecë përpara? A jemi mjaftueshëm të vendosur për të nisur reforma të reja? A jemi mjaftueshëm të bindur që këto reforma që bëjmë kanë nevojë të implementohen vetëm nga ne? Apo duam të kthehemi te kaosi, te jo shteti, te mungesa e shtetit? Vetë një qeverisje që nuk pyet për qytetarët, por tek një qeverisje që pyet vetëm për aferat e veta. Kryesuesi i listës së Partisë Socialiste në Shkodër, njëkohësisht ministri i jashtëm Ditmir Bushati, vijoi më tej duke theksuar se Partia Demokratike është në krizë të madhe. Që Partia Demokratike sot për sot është një krizë të madhe. Nuk ka një lider të besueshëm, nuk ka një program dhe nuk ka një skuadër. Është një parti e cila është ende peng i sardhmes. Është ende pengi i sardhmes, e them shumë qartë, sepse më shumë mendon për të shkuarën edhe për të konsoliduar pushtetin që ka përfituar prej shkuarës se sa ndërtoi një alternativë për të ardhmen. Bushati nuk ka kërsyer akuzat në drejtim të kryebashkiakës Voltan Ademi për gjendjen në të cilën ndodhet qyteti dhe ekipi i Vllaznisë. Pse duhet strukturat e Partisë Demokratike në bashki me i marr frymën Vllaznisë Shkodrës? Vllaznisë Shkodrës nuk arriti me a marë frymën komunizmi. Si ka mundësi me a marë frymën Vllaznisë Shkodrës strukturat e Partisë Demokratike? Dhe unë e kuptoj që kryetarja ka shku deri në Cancun bashkë me presidentin për me e kthy dhimbjen forcë. Po duhet ishte këtu. Duhet ishte këtu, jo për të futë në fushën e lojës, sepse nuk përcakton dot kryetari bashkisë rezultatin e ndeshjes. Po për të kërku një ndjesë të madhe për çdo shkodran që paguën taksat për këtë bashki dhe për këtë rezultat dhe për këtë situatë në cilën ndodhet edhe sporti këtu. Përpara strukturave dhe mbështetësve të Parrucës, PS ka prezantuar kandidatët e kësaj force politike për qytetin e Shkodrës.